NATO ka kufizuar hyrje në selinë e saj në Bruxelles për diplomatët bielorus, si shenjë zemërimin ndaj Minsk për devimin e një avioni të një linje ajrore evropiane. Bielorusia nuk është një antare e NATO-s, por ka një mision diplomatik në aliancë që nga viti 1998. Masa është kryesisht simbolike, por reflekton zemërimin në kryeqytetet perëndimore ndaj vendimit të presidentit bielorus Aleksandr Lukashenko për të ndaluar avionin e pasagjerëve Ryanair për të arrestuar një gazetar disident. Në takimin e sotëm të ministrave të mbrojtjes dhe të jashtëm të NATO-s, Lukashenko dhe aleati i tij Rusia nuk janë temat e vetme në rendin e ditës. Nuk ka dyshim se Afganistani përballet me sfida serioze dhe nuk ka rrugë të lehtë përpara. Në të njëjtën kohë, unë besoj fuqimisht se në një fazë afganët duhet të marrin përgjegjësinë e plotë për të ardhmen e tyre. Mënyra e vetme për paqen në Afganistan është një proces paqësor plotësisht i udhëhequr nga Afganistani. Lasting peace in Afghanistan is a fully Afghan owned and Afghan led peace process. Ndërsa SHBA dhe NATO filluan të rriqin e trupave të tyre nga vendi, shumë ekspertë kanë shprehur mendimin se talibanët do të ndërhyjnë me shpejtësi tek forcat e qeverisë afgane. Dhuna është rritur në mënyrë të qëndrueshme muajt e fundit, ndërsa të rriqja shton ritmin. Por përveç Afganistanit, në takimin e NATO-s është vendosur të diskutohet një gamë e tërë çështjesh. Kina është një prej tyre. Kina nuk ndan vlerat tona. Ata nuk besojnë në demokraci, nuk besojnë në lirinë e fjalës dhe lirinë e medias, dhe ne shohim se si ata shtypin pakicat. Takimi i sotëm është përgatitja për samitin e qershorit ku presidenti SHBA-s Joe Biden do të bashkohet me Stoltenberg dhe do të takohet me udhëheqësit e tjerë të aleancës ushtarake me 30 kombe për të filluar një epokë të re në lidhje transatlantike pas 4 viteve të trezuara të ish-administratës Trump.